Ata kanë mohuar të, kënë muhur, të kënë planifikuar sullin e trajnerit Ernest Gjoka, por video të, të siguruar nga kamerat e sigurisë dëshmojnë të kundërtën, kur mjetit tip Mercedes-Benz me tark AA282KR me drejtuës shtetasin se Argenia, po priste shokun e ti shtetasin në hatë foljeta, një ish futbolist i ekipe dhe akademijës Laznia. Televizion e Rozafa si edhe fotografin e mjetit të parkuar Mercedes-Benz në rrugën kryesor rrëz 150 metra lark vendit kundulli për plasja. Kjo pamje ka quar deri në ngritin e akuzës për veprimet të qëllimshën dhe trajnerit të Laznisa në Zjoka. Gjarje ndollur me 22 shkur të këtij viti 17 pranë fushës sportive Rashid Rusi në Shkodër. Sipas të dhënave nga grupi hetimor mësues së shtetasi Nat Foleta ka sulmuar i pari trajnerin Ernest Gjoka, i cili është kundër përgjigjur, i ndihmuar edhe nga kapiteni Gilman Lika. 19 vjeçari Nat Foleta është larguar me vrap nga vendi i ngjarjes në drejtim të mjetit tip Mercedes-Benz që e pritte në unazën lindore të Shkodrës rreth 150 metra me tutje. Se Argjenia 21 vjeçari para policisë ka këtë lidhje me këtë ngjarje, ndërsa mësohet se ai është vllai i shtetasi Shkelzen gjenja, i cili akuzohet se si atentator ndaj shtetasës Flutëra Muxha, në ndodhur me 18 shkurë 2017 ku dyshot se Shkelzen Gjenja është paguar për të vrash shtetas në nga kunati sa e Sadetin Sule, i cili akuzot si autori vrasje së bashortës e ti Suela Sula, në ndodhur në mobilerin e qitit Sula në fshatin me të Shkodrës. Nga në tjetër, policia Shkodrës në bashkëpunim edhe me grupin e tuas, ka rritur që përmes pamjeve filmiket sigurura nga disa bizneset zonës të ndaloj shtetas i dhe se Hargenja, ndërsa po e tojtë pisa porositjes së sulmit nga trener i Gjoka. Pisat janë të shumëta, por deri tani Nuk kemi asnjë të dyshuar